ένα πρέκταρε νέβε με ατ' γίνειν αιτία στη Δισαέλ εγέτον εδώ το προλότορ. Τσά και Ιακώπ καμαρόρα φυτούρνε νένας. Μου μπάτε προστύπη και είστε τύπ σούμι σέτ, πουνότε, εδώ τζίθ κόχνε εκεί είστε βέτουμ τε φαμίλια δε τε άρτη. Shumë i dashuruar me punën, shumë i dashuruar me pikturën, si një portretist i shkëlqyer, si një piktor me dhunti shumë të mira koloristike. Ai ka qenë shumë liberal në kuptimin e mirë të fjalës. Për shembull, na mësonte të kërceni. Ai kishte shumë dëshirë. Ai thoshte femrat duhet të jenë me kërcy, meshkujt duhet të jenë me kërcy. Të ishte nga shpirti i tij, nuk e tërheq mendimin. Mendimin i tërheq politikan, shkoi drejt mendimit. Ata shkojnë drejt mendimit për fitupare. Artisti i shkret, shkojnë drejt shpirtit. Do të sakrifikon. Ajo që më bënte përshtypje të ky si person, më bënte përshtypje një thjeshtësie e erëzakonshme. Miq të rrëfejnë për të se në atë ecjen e tij të shpejtë drejt shkollës, ku jepte mësim, shtëpitë e Shkodrës i dukeshin gjithmonë të dashura. Dashuronte njerëzit dhe ndaj tyre ndjente një simpati e dashuri të veçantë, megjithëse atyre që rrethonin u qe dukur gjithmonë i çuditshëm. Më së shumti pikturonte, dhe kjo ishte e vetmja gjë që e zbaviste, vetëm duke vizatuar sikur e hiqte nga pak mendjen prej brengës së tij. Atë breng të pakrahasueshme me asgjë të asaj kohe, lumturinë e perëndishme e të qenit të dashuruar. Sot ora 20:15 në ekskluziv. Jakub Keraj, mjeshtri i portretit.